뒤치에서 그럼 시에서 뭐 뭐라 하지? 아니요 시에서 시에서 저기 Chura, chura, chura. Ok, vocês têm aqui para a Gida, Titulin, Thumbnailin, The Intron. Eu pensei, por normal, eu cheguei aqui para a Gida, não tenho um vídeo que show. Edhe sot, jena rikthy për seri me speeden me ushimet mira, sepse kohë të funit jo kena bo trajnat të laf, në qëse qesh ha... Në qëse qesh ha ushim bebe që kena bo, ishte të bre shpifme, sot jena rikthy me pjesën e mirë. Si bje, në qëse nuk qesh, jemi të pa ne një gjo për qesh... Për shumë, qesh unë, Renisi nuk qesh, atërë Renisi fito automatikisht një kokrë pizze. Pizza. Do më thënë një cop pizza. Okej, okay, nuk e di ku e kam kapelen, po shpresoj që të vijë sa të numërë dyrë të treshi. 1, 2, 3. Magia nuk është se na funksionon her pas here, po që tre në të laf, mos shesh, fito pizza. Që se do një dhe ju që t'ju vi direkti pizza. Boni sa më shumë subscribe, boni sa më shumë like edhe... Më boni follow në Instagram e kam e minë Artjel Z edhe... Letë vazhdojmë me sfidën. Gati. Ore, në vajtë u këmë. O pleksat, shpifur e ke bo. Se përshë e ka... Ko që ka për shpifur me, i kam gatu unë gjitha këto, i ka gatu shef Lazja. Qeshe? Jo. Nëse qesh? Do fitosh as. Do rish duke pa ditin të hongër. Do e bëjmë shumë, mos qesh fitoj pizë, qesh fitoj leshë. Për me ato flokë ko vetë ti. Afro, afro, afro të në gjimë të ti. Mo, se di ka më qeshe të... Siu e të mbjak është pak të qeshe më... Qeshi! Jo, siu e të me këshu, nuk qua e të se di... Re nisi nuk qeshi shumë prej videos. Ke vizur, ti është, nuk e ti është budal. Me qenë se re nisi qeshi për i fusim i tic, ne i cop, ja. Unë të shof. Ma gjepsu. Ishtë se më bu profesion, në që pa, kalio e i sekund, lukëte. Gati, pjesa tjetër. Ishtë se më bu profesion, që kura në shumë dhe me aaa. Okej, vazhdojmë. Mosca për tira prap. Thank you! No! No! Vlak, ti maja, për qesh atu e si qesh a unë i pari. A unë jam tu qesh këshu. U me ka për zotin vese se s'paj hap në goje. I bje s'do ham as njoni? Jo, pra, kur ne dy qeshim i bje këm shia... Daj, po, do t'haj këm shia pitë! Hajde, hajde një dhe... Hajde, hajde një dhe... Hajde, hajde një dhe... Që një dhe i burë që të televizorë? Po të fokësaj gjatë që e ka këmë, por në të shi ishte i shkurë. Mo, s'ke vajzat për me qeshë, po. Shtë të fokë i qeni? Po të fokë më ashtë e atë, po? Shkem të kom shia t'javim pizën për zotin, hajde, hajde, hajde. Mos...
E kanë të zënë shpirtët. Shifëni, shifëni me vëmëndje. Do e marrin shpirtrat, do e ngrinë shunoja, shifëni. Shifë, oh! We let it free. E lanë të lirë shkoj e hungri shpendi. Ko që e lanë të lirë? Jo, jo shpendi, shpendi në më. Pa, shtu, pra. Mos. Unë jam ai baby, kërës të tjera i burri. Vë gjoj e mërë e gjoj. Jo, futi me kokë për zonë. Mos qësë më vle. Ku doli në këta budalej më burë? Ku na doli në këta budalej më burë? Mirë të bëtë, top, dhe i pështi atë jo, është për 2 vjetë. I'm videotaping. Ha? Oh, është kreti, pas ke mos për tip atë jo. E zuri koka dhe këtë bebi. Të është nga në pjesë nga TikToku. A, më së më dhe se bërë i farë. E shkatroj. Hanë gjënë. What's up, big guy? Hey! Qeni të me ndonë këto momente, paska ikë nga trutë, paska dhi rrëtës, që nga rratis nga pesa. What's up, big guy, po? Fat boy? Macaroni? What's good, good? Macaroni? Pra barazimja dhe, o lu, plak në lepa pizza, mu. Macaroni! With the chicken strips? Po plak se jena vesë të qiesh më burë. E brava, e muni. Va, gërdo. Na boft mirë. Në zë është me kje. Gjëni dhe njërë. Hajë këtu, hajë këtu, hajë afro të unë. Pisa kam për të mirë. U me këtë quna për zotin. Nëzire njeri unë palë që ke brënda, për hajë këtu për sfitë. Po me këtë quna ka dhe në dritarë. I kena dhi rrëtën këna qenë gjysore. Kur në gjë atë intro në Dragon Ballit. Orion? Nuk gjuhet se më bërë diska tjetër për qenë. Ta, të vazhdej me pizza nuk se kë është rrëtë. Që po më të me tuar ka topin. E qëti... U me ka me Renizin e shumë palë për zotin. Dante? Djarë më vëna. E vëna shumë më të... Gary? Qesh o plak duhet merë pizën. O qa qesh me më burre, se ke në gjuti. A di qa qesh me më. I hyni pizës. Me e boshoj komplet tasin. Qeshem. Qeshem më burre, qa thot ky më? Ti qeshe. Po nuk qeshe më, po ishte thjesht në mënyre këshu bëra gjatë njështë. Njështë qeshe, qeshe. Ta fuck që i kanë komën më bu. Shifin qik. Sa i afrojt kërërit e komën shif, njështë. Po po se bëjtë. E dhju razëm. Would you still love me if I was fat? Yeah, of course. A më burë qeshit qiko, burë të hanë një pizë më burë. O flok, po qeshë në fillim. Po sa kena qeshë në fillim, e kena dhirë ratë. Qo kërë? Qo kërë, maca, mija, qo kërë? Qo kërë? Jena. Alu, a më zhidi pizë të të mërë, në shkuë të rjo, në shkuë të rjo, të hongë. Engolo, kanë te. Kur do më këthy në elf, për këthesh në goblin. O boli, maj vetë. Nëra boli, rrët. O, shet, qa goditi i ka dhënë kohë.
Sa së rati ki është dhe mua burë, si, si frigorifer i vjetër. Oh, që vra me atlastikun, o drift! Da se bithën për motrën. Po ti lapën. Oh, mos! O, ku vetë të kjo lopë si përgjelit, mo, bljar. Tjetra 200 hile hip kësaj, komërdarës, për bebat dveqe. Zot. Qa dënona aty, mo? O, dite, bjeri, bjeri, bjeri. Qa qesh më për bjeri? O, lese i ra, jo. Po, ju mi thash bjeri, bari lesh. Mu në sy, o, plak, mu në kokrë të syri, tja dhiu rrasë. O, plak, s'qesh, o, si që buzën të runda. Qo kjo, o, plak? Që si në gjazi komërdare e përdorë? Pas në gjazi komërdare e përdorë? What field of work are monkey owners in? Qa të ungër, mo? O, ti, zonja, plak, qa du në TikTok të lutën, thuj? 10 vjeç unë duke futur lëngun e frutave në një shishe vera dhe duke mendoj që jam i rritur dhe i pasur, i luks, super mega luks. Ashtu kam vëllon me Coca-Cola. Shif, shif, shif. Luks. Gjë, lajmet, lajmet, lajmet. O, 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 This cat has more class than Donald Trump. King Julie, look at all my money. I'm so rich. Okay, so na shpesh ti ke pëlqyer kjo. Kjo video na radhë dhe ajo armë e ftohtë. Në qësë ju ka pëlqyer, bëni sa më shumë like, bëni sa më shumë subscribe. Ne do merrni direkt pizza. Më bëni follow në Instagram me kamerën. Dhe shihemi. Në pizzën tjetër.